Başlam görüntüsüyle tabağın üstüyle Mehmet Branç, Ada Polisi'yle onu yaptırıyor. Buradan Boğan, Gabi Yükselik. Kukan Paz, Nier Vark Takimer. Я в этом провизат по сущности до твоя таки имя тщетчуешь не проекты по что тщетчуешь че до никой дрейп и дрейп на лекциме е полно с дейни да си детали трябва да изпособся ме комиссионерен по пункта бренчме Bashkimit Evropian, Dimitri Salamopoulos, për pos njoftimit gjithat të liberalizimin e vizave, kemi trajtuar po ashtu një varkë që është jeshtira, që lidhen me bashkëpunimin me diskosovës dhe Komisionit Evropian në fushën e rendit dhe licit. 7-10 nga 95 kriteve kanë rënd në fush dhe primin e Ministrisë Punët Brendshme ose me gjuhën e përqindjeve 74% e kriteve janë pjotësuar nga Ministrisë Punët Brendshme. Unë jam optimist që Parlamenti Evropian shumë shpejt do të aprovoj rekomandimin e Komisionit Evropian dhe pastaj i njëti rekomandim do të vinë këshillin e bashkimit Evropian në nivel të ministrave të brendshëm për aprovim. Dhe unë jam optimist që kjo do të ndodhë brenda disa javëve, përkatësisht brenda pak muajve. Themi kushtimisht 10-12 javë zakonisht kanë zgjatë këto procedurë. Dhe qytetarët e Republikës Kosovës mund të presin që do të mund të udhëtojnë pa viza, natyrisht të pas pasaport biometrike, dikon nga aty nga mesi i verës ose pak ditë më vonë. Unë jam i bindur, si që tha edhe kryeministri Mustafa dje, që qytetarët e Kosovës do t'jenë disiplinuar dhe do t'din t'i respektojnë gjitha kriteret që u mundësojnë atyre vizjet lirë në zonën Shengen. Natyrisht që unë jam i sigur që nuk do t'ket kërkesa alarmant për azir nga qytetarët e Kosovës që ta shetutje do të mund të vizin lirëshëm në Evropë. Ndërkohë që kam pas një takim të shkëllqyëshëm me Ministrin e Mbrendshëm të Belgjikës, për kras të devatëshëm të Kosovës edhe në parlament. Më rekomandim është kërkuar një eksplicite që para se të vi në Parlamentin Evropian për aprovim dhe në këshillin e Ministrave të Brendshëm të Belgjikës, kërkohet që marveshja për shenjezim ose për vijimin e vijës kufitare Kosovë-Mali-Zim të ratifikohet Kuvendit Republikës Kosovës. Nuk mund të flasë në emër të Kuvendit Republikës Kosovës, kur dhe si do të bëhet kjo, unë shpresoj dhe uroj dhe insistoj që kjo të ndodhë sa më shpejt, sepse Kosova tashma është në maradhanje kontraktuale të thejlë, serioze me Bashkimin Evropian, dhe nuk kemi absolutisht hesat të për të poshtrejnë me gjuhë shumë populore, që të mos demonstrojmë seriositet në këtë partneritet. Si është kriju Kosovës. Dhe do të dëmtojnë,